Ana Montedeone, nga Italia, 28 vjeçë, fizioterapist. Të tjerë qytetarë kanë marrë në shtetësinë shqiptare këtë të hënë. 11 shtetas të rinë, 8 prej të cilëve nga Kosova, u betuan para kryetarit të Bashkisë të Tiranës. Gjatë ceremonisë, Erjon Velia i veçurimeve i ftoi ata të bëjnë pjesë aktiviteteve të përditshme që zhvillohen në kryeqytet. Ne kemi pasur një vit të jashtëzakonshëm. Filluam me B40-ën, pastaj ishte samiti për Ukrainën dhe Ballkanin Perëndimor, ishte vizita e sekretarit jashtëm Blinken. Tirana do të ketë një pafundësi aktivitete, është duke filluar nga java tjetër me ditën e verës dhe pastaj gjatë gjithë vitit do të punojmë për t'i dhënë më shumë jetë qytetit. Vitin tjetër Tirana do jetë kryeqyteti mesdhetar i kulturës, kështu që shpresoj shumë që do ju shohim shumë aktivitete, do jeni aktiv edhe në pjesën e qytetit. Kryebashkia kushtoi se dëshira e tij më e madhe është që qytetarët e rinj të mbështesin njëri tjetrin në ditë të mira e në ditë të vështira. Besimi im është që për ata që janë qytetarë të rinj të Tiranës, të jenë bashkë, të jemi bashkë edhe në ditët e mira, po edhe në ditët kur kemi sfida dhe vështirësi. Kur kemi gëzime, të qenit bashkë, gëzimet dyfishohen. Kur kemi halle, të qenit bashkë, hallet përgjysmohen. Ndaj dhe shpresoj shumë që besoni ke këtë mision. Betohem për besnikri ndaj shtetit shqiptar. Mes atyre që morën në shtetësi, ishte dhe balerini me famë ndërkombëtare, Eno Peçi. Mirë se u ktheve në shtëpi.